Konsiderod në dërmiqt dhe në bështetësit më të mdhenj të pavarësisë e Kosovës dhe izdoher që vjen në vendin tonë, kongresisti Amerikan Elliot Engel nuk nguron të athot se është i lumtur që Kosova është e pavarur dhe po përparon dita ditës. Kosova po ndërton një shqoqëri që multietnike dhe mendoj që kjo vend do të bëjë diçka që asë një vend tjetër se ka bërë akoma. Më bënd të ndje mirë se keni arritur shumë progres për të ardhur të ulem i këtu, për mua është si një ndër e bërë realitet për të ndëruar kontributin e ti dhe në për Kosovën, qeveria Haradinaj mbajti mbledhje solemne për kongresistin Amerikan Elio Engel. Në konferencë të përbashket, Kryeministri Vendit Ramush Haradinaj i kërkoj kongresistit Engel, që shëbaja të vazhdoj të andihmoj Kosovën e rrugën e saj Euroatlantike. Kosova ka endë tema të hapura, por e ka përçaktimin Euroatlantik, në temat të mbetura të hapura Ne e kërkojmë ndihme në juj, ndihme në Amerikës, po pashtu ju përmtojmë që do të nderojmë këtë ndihme në kujdesin matë madhë për avancimin e demokrasi, stranit dhe të ligjit, për luftimin e krimit e të korupcionit, për një Kosovë që është e lirë për gjithë qytetarët e venit. Kongresisti Amerikan Elliot Engel tha se Kosova e ka mbështetjen e fuqishme të shëbëave. Well the prime minister has said to me on number of occasions that he always feels më ka thënë shumë herë se gjithmonë ndjehet më mirë kur shëbohat janë të përfshira dhe unë ndjem ashtu tu a them të vërtetën. E kemi një çeveri të re në SBA e cila ende se ka bër vitën dhe janë duke zgjedhur ende disa çështje tjera. Por kur të kthehem nga ky udhtim do të përpiqem që të sigurohem që Amerika do të ketë një përfshirje të sigurt në Ballkan dhe në Kosovë. Duhet të kemi një afat kohor që ky vend të ecë për të hyrë në BE dhe NATO. Mendoj që Shëbat ka një zë dhe do të bëj kreç ka mundem të ishtu i këtë gjëra, sepse është e duara dhe e drejta. Por, kongresisti Engel pati një kërkes për institucionet e Kosovës që ta zgjidhen qështjen e demarkacionit. Well, I think the demarcation issue is obviously an important issue. Mendoj se demarkacioni është një çështje e rëndësishme dhe është një prej çështjeve që duhet të zgjidhet. Është një çështje dhe nuk është e vetmja dhe kjo duhet të zgjidhet. Është një çështje e cila po e mban pen Kosovën dhe kjo nuk më pëlqen as pak. Kryeministri Ramos Haradinaj i adhuroi kongresistit amerikan Elliot Engel, pullën postare e cila mban fotografinë dhe emrin e tij. Dërsa kongresisti Amerikan Elliot Engel i adhuroj kërëministrit Haradina i flamurin e shëbave, nda i të cilit shqiptaret kanë respekt të veçant.